Pasojat mund të jenë çfarë do. Por ekspertët spaku kanë parë lajmëruar që mos bëni tubime të mëdha, parasysh se pasojat e tubime do shihen më vonë. Dhe doli. Dhe kush ka bërë tubime, kanë bërë partitë politike dhe më shumë ti partia e kriministit. Ky vendim i till se paku është dash ta ketë një prapavisë çaruse të ekspertëve. Nëse ekspertët thonë që duhet, duhet. Edhe pse shumë vende kanë vendosur dhe sot po e lexoj Kanadan, e cila ka kriju një shqetësim për shkak qëndrimit të ekspertëve, se po na kthehet vala e tretë e virusit. Dhe nëse e marrë si ekzemplar ose si shembull Kanadën, atëherë unë po shoh që edhe vaksinimi dhe pritja për vaksinën është gati e pamundur për Kosovën. Kosova ka dhe patur ky vendim mekanik, raste po themi ditore të larta po, gjatë javës. Dhe ky vendim mekanik është i menduar mirë për një arsye të vetme. Kosova nuk ka mundësi as spitale për ta përballuar këtë krizën e 1000 personave. Do me thënë, kur mbyllesh, ti paguan koston e mbyllesh, po më mirë ta paguash nga xhepi se sa ta paguash me jetë.